24 orët e fundit janë regjistruar 14 raste të reja me COVID-19 në vendin tonë. Në total, deri në këto momente, janë testuar 7.491 raste të dyshuara, 736 raste janë konfirmuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 12 pacientë të tjerë janë shtuar dje listës së të shëruarve, duke quar numrin e të shëruarve në 422. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 14 raste pozitive, nga të cilat 7 janë në Tiranë, 5 në Kruj dhe 2 raste në Shkodër. Deri në këto momente janë testuar 7.758 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar me COVID-19 pozitiv 750 raste. Situata e krijuar nga COVID-19 ka krijuar vështirësi në shumë institucione dhe shërbime. Një ndërta është edhe filiali postës në Malsinë e Madhe. Ndaj drejtori postës Zoti Sufebaj është shprehur se për të gjendur sa më pranë pensionistëve, po vazhdon shpërndarja pensioneve në shtëpitë e tyre. Dy raste janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në qytetin e Shkodrës. Pas analizave të kryera, ka rezultuar pozitiv një infermiere në fshatin Prejkal të njësisë administrative të Postribes. Ndërkohë, rasti tjetër i përket vajzës së gruas, e cila u konfirmua me COVID-19 ditën e djeshme. Bashkia Malsi e Madhe në bashkëpunim me Shau i Sils dhe Zjarfiksen ka vjuar ditën e sot me dezinfektimin e hapësirave publike në qytetin e Koplikut, ku sipas drejtorit të Shau i Sils, kjo është një mënyrë efikase për të parandaluar përhapjen e COVID-19 në Malsinë e Madhe.